Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj i është përgjigjur sërisht akuzave të Ilir Metës, sipas të cilit Tirana është e pajetueshme. Gjatë një inspektimi në shkollën Bashkim Fino në kryeqytet, Veliaj tha se është pasens krahasimi që Meta i bën Tiranës me Kabulin. Unë e di që ka nga ata që e quajnë veten çunat pazarit, edhe kanë nostalgji për Tiranën e fuksave dhe ngatrojnë Tiranën me Kabulin. Është pasens, jo vetëm të krahasosh Tiranën me Kabulin dhe ta bësh me dashje këtë kur ke halle të sigurimit, po është racizëm banal që të thuash kjo Tiranë po na mbytte, po na mbi ngarkohet, kur vetë je histori suksesi, je bërë këtu dhe kryeministër dhe president, i ke pas gjithë mirat e kësaj bote për kësaj Tiranë. Që u hap për ty, duhet hapet edhe për gjithë tjerët që do vinë, sepse është destini i Tiranës.